Kancelari Gjerman Olaf Scholz uzotua se vendi ti do të vazhdoj të ndihmoj Ukrajinën përmez dërgesave të armëve, për ashko sa do tjetë e nevojshme. Zoti Scholz shtoi se pas vizitës të ti në Kiev, javën që shkoj, e ka dhe më të qartë se Ukraina i përket Evropës është të qartë se ne do të vazhdojmë më bështetjen me armë për Ukrajinën. Do të vazhdojmë për sa ko Ukrajinë si duhet në dihma jonë, fa u si Gjermanë në një fjalim në Federatën e Industrive Gjermane BDI në atë që njëhet si dita industrisë. Ukrajinë në përket ne, i përket familjes evropiane, shtoi Zoti Scholz, ndërsa ta pasë se Gjermania e mbështet rekomandimin e Komisionit Evropian që Ukrajina të marrë statusin e vendit kandidat për antarësim në B.E. dhe se do të angazhohat që këshile Evropian të ketë një qëndrim të unifikuar për këtë qështje. Në fund të kësa jave, vendet antare të bashkimit Evropian do të diskutojnë dhe votojnë për rrugën Evropianet të Ukrajinës. Nëse Ukrajina përparon drejt statusit të vendit kandidat, procesi për antarësimin e plot në B.E. mund të zxaz disa vite. Ndërko, kancelari Gjerman tha se vendi ti do të vazhdoj sankcionet kundër Moskës, edhe psa ato dëmtojnë ekonominë Gjermane. Gegen ne po veprojmë kundë Rusis me sankcionet të ashpra dhe të papara, sankcionet që funksionojnë. Po, këto sankcione po na dëmtojnë edhe ne dhe kompani tona, por janë të drejta, tha Zoti Scholz. Aber si sind Kancelari Gjermani ishte në Kiev së bashku me presidentin francesë Emmanuel Macron dhe kryeministrin italian Mario Draghi. Të tre uheqësit e lartë evropian u takuan me presidentin Ukrajinas Volodymyr Zelenski dhe pan nga afer Irpinin, qytetin e shkatruar nga sulmet e ashpra të Rusis. Më herët, Gjermania, Franca dhe Italia janë kritikuar nga Kjevi se nuk kanë bërë sa duhet për të ndihmuar Ukrajinë në luftën kundë Rusis. Por vizita për bashkë të uheqësve të këtyre tri vendeve është parë si shpres për të ardhmen evropianet të Ukrajinës.